ngjesje në qasje dhe në aksion politik nga ana Zotit Basha, a i bashkë me një grup tjetër, Fal Barkadili, Roland Beko, Edvin Kulluri e të tjerë, janë duke menduar për krijimin e një partije tjetër politike që do të quhet IDE. Pra, mi jep një mendim tëndin, duhet ketë një parti të re dhe Zoti Basha, çfarë qasje ka? Po bën lojën e Zoti Berisha si po akuzohet nga pala tjetër, apo thjesht do të luftoj përsëri për të marrë fronin e PD-s ligjërisht të pak? Në 20 shtator, kur Basha e ka larguar Berishën nga grupi parlamentar dhe nga politika, unë kam deklaruar publikisht që ishte teatër dhe loj mes Bashës dhe Berishës dhe 3 vite, kur të gjithë nuk besonin dhe shpesh herë në qeshnin, unë e kam bajtur dhe kam qenë konsekuent i qëndrimit që isha skeptik në luftën në thonjza mes Berishës dhe Bashës, dhe gjithmonë kam pas dyshimet e mia që kemi të bëjmë me një lojë, me një teatër për të mashtruar diplomacinë amerikane dhe për të bërë sikur Berisha po rikthehet triumfator dhe po e meriton marrjen e partisë. Koha dhe provat dhe faktet po tregojnë pak a shumë që të gjithë bashkëpunëtorët e Lulzim Bashës po largohen se po vënë në dyshim luftën e Bashës me Berishën. Dhe të fundit janë Enkeleda Libeaj, pa llogaritur Gaz Bardhin e tjerë, Enkeleda Libeaj, Roland Beko dhe tjerë të cilët kanë vendosur të krijojnë një parti e cila është koncepti i Barkadillit. Pra, partia IDE është një koncept i projektuar 2-3 vite më parë, kur Barkadilli doli kundër Bashës dhe kundër Berishës realisht. Edhe për shkak të lidhjeve që kanë ky grupim, janë disa njerëz skeptik të cilët gjithmonë kanë qenë kritik ndaj Berishës, por edhe ndaj Bashës, sepse Basha i doli politikisht nga listat e deputetëve dhe me sa duket kanë gjetur momentin për të qenë një vokacion i pavarur politik. Ajo çfarë duhet parë është që këta qartazi duhet ndahen nga çdo lloj opsioni dhe mundësie për të pas koalicion me Berishën. Dhe ajo çfarë do ishte e rekomandueshme është që partia IDE bashkohet me partinë e Nismës Thuria, Shqipëria bëhet mundësia dhe lëvizja bashkë e Ardin Qorit. Do të ishte mirë që gjithë këto partitë e reja të grupoheshin në një pol të tretë si një mundësi për të krijuar një front kundër Ramës dhe Sali Berishës. Ndërkohë, më jep një koment për Zotin Basha, çfarë po ndodh me të? Përse kjo paqartësi në lidhje me aksionin e tij politik? Ka deklaruar që ne do të jemi në zgjedhje viti 2025 me apo pa vulën, por ndërkohë deputetët e tij, ata që janë afër, por edhe shumë individë të tjerë ish antar të kryesisë së PD-s deklarojnë se Zoti Basha nuk do të krijojë një parti të re politike. Paqartësia e Zotit Basha ka dy emra, ose paftësi, ose